Ashim Thaçi, Jakub Krasniqi e Kadri Veseli kanë dërguar ankesë në kushtetuese të speciales për çështjen e juridiksionit të dhomave të specializuara. Ankesat e tyre ishin hedhur poshtë nga gjyqtari paraprak, teksa të njëjtat sërish ishin refuzuar nga paneli i apelit më 23 dhjetor. Në fund të shkurtit, kjo çështje është dërguar në kushtetuesen e speciales. Me këtë rast, për të marrë me këtë çështje, është caktuar një paneli kushtetueses në speciale.